apo në përgjithësi duke përfshirë edhe ata digjitale si me kompjutere tjetë? Edhe nëse e lexon për mençh, jo vetëm në kompjuter apo në forma tjera që e lexon Kur'anin, edhe nëse e lexon për mençh, për çdo shkronjë të leximit të Kur'anit, shpërblimi është 10 fishi i saj. Sikur që thotë Muhammed Al-Sam, nuk po them Elif Lam Mim është shkronjë, por Elifi është shkronjë, Lami është shkronjë, Mimi është shkronjë. Nëse thu Elif Lam Mim, i kije automatikisht 30 sevapë. E vazhdan elhamdulillah me thonë, Elifi Lami, ha, mim, da, veç të elhamd i ki 50 sevap. Lezimi Kur'anit, edhe për menç, edhe me shqiqim musaf, edhe me shqiqim në kompjuter, nëse lezohet në originalitetin arab të zbritët për Allah Ta'ala, e ka shpërblimin dhe nuk është i lidh me musaf. Por shpërblimi i leximit Kur'anit për menç, edhe leximit Kur'anit me shqiqim musaf, apo në rastin konkret të kompjuterit, nëse bëhet edhe me shqiqim, e ka shpërblimin më të madh dhe konsiderohet edhe shqiqimi në atë vend konsiderohet ibadet. Se është koncentrim edhe mendor, edhe vizual me fjalën e Allahut Ta'ala. Po që para se të përmbyllim këtë emision, duhet ju pyes për përshtypjet tuaja rreth këtij emisioni me që jeni për të parën herë këtu. Allahu shpërbleft, unë jam